Këshilli i lartë gjyqësor nuk arrin të vendosë nëse Ardian Dvorani duhet të largohet apo jo nga gjykata e lartë për shkak të përplasjeve të anëtarëve të ndarë në 2 grupe. Për këtë arsye do të kërkohet opinion misioneve të huaja, Euralius dhe USAID. Vjedhja e makinave dyshohet se ka qenë aktiviteti kriminal që ka përbashkë 4 personat e vrarë në 2 muajt e fundit dhe 2 të akuzuarit për vrasjen e tyre në Durrës. Ky është versioni i dhënë nga njëri prej të akuzuarve, por prokuroria ka dyshime. Hamzaj futet për në hartën e zonave të kuqe për COVID-19 me 3 raste të zbuluara në 24 orët e fundit. 17 janë të prekurit që i shtojnë listës, ndërsa rritet edhe numri personave të shtruar në spitalet e posaçme për shkak të gjendjes së rënduar. Izraelitët janë pranë zbulimit të kurës kundër koronavirusit. Në një laborator është zhvilluar antitrupi që neutralizon virusin e rrezikshëm. Në botë vijon të bjerë numri të prekurve dhe viktimave të pandemisë. Kampionati Gjermani futbollit do të nisë më 15 maj dhe Britania e Madhe është gati për të hedhur skuadrat në fush, por në Premier League po diskutohet shkurtimi i minutazhit të ndeshjeve. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta. Do të njemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. 17 raste të reja me COVID-19 janë zbuluar në 24 orët e fundit në vendin tonë, duke quar kështu në rritjen e numrit të infektuarve. Vatra të reja janë konstatuar në Tiranë dhe Krujë, teksa për herë të parë zonës së kuqe i shtohet Hamzaj. Për herë të parë Hamzaj futet në zonat e kuqe me raste të reja të COVID-19. Nga 17 raste të reja, një vatër e re është në këtë qytet. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 270 testime për persona të dyshuar me COVID-19 dhe prej tyre rezultojnë 17 raste pozitiv. Rastet pozitive të ditës së sotme janë të shpërndara përkatësisht. 9 në Tiranë, 5 në Krujë dhe Hamzaj ka 3 raste vatër familjare. Numri të prekurve me COVID-19 ka arritur në 820. 11 të prekur janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitive me COVID-19, ndërsa 6 të tjerë po vijon hetimi epidemiologjik në teren. Krahasuar me një ditë më parë, edhe numri i personave të hospitalizuar është rritur, nga 34 që po merrnin ndihmë mjekësore. Ka një rritje të rasteve në 24 orët e fundit, jo vetëm në rastet e identifikuara, por dhe në shtrimet në spital, në të 2 spitalet COVID, sot kemi 38 të shtruar, nga të cilët 8 janë në terapi intensive. Fatmirësisht 70% të prekurve janë shëruar. Aktualisht janë 219 persona aktiv me COVID-19. Tirana, Kruja dhe Shkodra janë 3 qytetet me numrin më të lartë të personave të infektuar aktiv në vendin tonë. Britania e Madhe mbetet vatra më e nxehtë e koronavirusit në Europë, ku numri i viktimave i ka tejkaluar 30.000. Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një rënje të kurbës COVID-19, por një raport sekret i administratës Trump publikuar nga New York Times parashikon një valë të re në muajin qershor, kur pritet që brenda një dite të humbasin jetën rreth 3.000 persona. Numri i vdekjeve në mbar botën si pasojë e COVID-19 ka kaluar mbi 250.000, sipas Universitetit John Hopkins. Britania është aktualisht vatra më e nxehtë e koronavirusit. Më shumë se 30.000 njerëz kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19, numri më i lartë i raportuar në Evropë dhe i dyti në botë pas Shteteve të Bashkuara. 29.628 vdekje janë raportuar që nga 24 prilli në Angli dhe Wales me COVID-19. Përfshirë vdekjet për Skocinë dhe Irlandën Veriore, numri viktimave shkon në mbi 30.000. Rreth 1/3 e të gjitha vdekjeve të regjistruara në vend gjatë kësaj periudhe janë nga shtëpitë e kujdesit për të moshuarit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndërkohë kanë shënuar në 24 orët e fundit numrin më të ulët të viktimave gjatë këtij muaji, me 1.015 vdekje. Shifra përfshin ata që kanë vdekur me virusin dhe jo domosdoshmërisht për shkak të tij. Megjithatë, piku ende nuk ka ardhur dhe në qershor mendohet se do të humbasin jetën rreth 3.000 persona në ditë, sipas një raporti të brendshëm të administratës Trump të publikuar nga New York Times.
Të dhënat parashikojnë gjithashtu që numri të prekurve çdo ditë do të jetë rreth 200.000 deri në fund të muajit. Parashikimet pesimiste vinë në kohën kur shumë shtete amerikane kanë nisur lehtësimin e masave bllokuese, teksa vendi ka numrin më të lartë të viktimave me afro 69.000. Autoritetet franceze edhin dyshime se COVID-19 ka qarkulluar në vend që prej dhjetorit të vitit kaluar dhe këto dyshime lindën pasi një pacient i shtruar në spital për pneumoni ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Koronavirusi mund të ketë ardhur në Europë që në dhjetor të vitit të kaluar, një pacient francez i dyshuar fillimisht për pneumoni ka rezultuar pozitiv ndaj COVID-19. Pacienti 43 vjeçar që jeton në një lagje periferike në verilindje të Parisit ishte shtruar në spital për të kuruar më 27 dhjetor të vitit të kaluar. Vetëm 4 ditë përpara kësaj date, Organizata Botërore e Shëndetësisë njoftoi rastet e para të pneumonisë për nga burime të panjohura në një treg në Wuhan të Kinës. Mjekët thanë se simptomat që kishte shfaqur shtetasi francez ishin të ngjashme me ato të koronavirusit, kolle thatë, vështirësi në frymarrje dhe temperaturë të lartë. Ai është nënshtruar testeve kohë të fundit dhe ka rezultuar pozitiv. Mjekët thonë se ai mund të jetë infektuar mes periudhës nga 14 deri në 22 dhjetor, teksa për shfaqjen e simptomave nevojiten 5 deri në 14 ditë. Pacienti është shprehur për mediat franceze se nuk ja ka iden se nga mund të jetë infektuar pasi nuk ka udhëtuar as jashtë vendit në atë periudhë, por bashkëshortja e tij punon në aeroport. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se me intensifikimin e hetimeve mbi origjinën e COVID-19-s, pritet të dalin në dritë raste më të hershme infektimi me këtë virus. Pak ditë më parë dhe ekspertët italian të shëndetësisë thanë se COVID-19 mund të ketë nisur të përhapet më herët se fundi janarit në këtë vend, pasi shumë pacientë me simptoma të infektimit nga ky virus janë kuruar për grip. Shkencëtarët izraelit kanë arritur të përshtatin me sukses në laborator qelizat imunitare që pengojnë infektimin me koronavirus. Dhe pikërisht ky zbulim dhe ky sukses është një hap i rëndësishëm drejt zbulimit të vaksinës apo kurës efektive kundër virusit vdekjeprurës. Shkencëtarët izraelit thonë se kanë hedhur një hap të rëndësishëm drejt krijimit të një kure kundër koronavirusit. Ekspertë të Institutit Kërkimor Izraelit për Biologjinë thonë se kanë arritur të zhvillojnë në laborator një antitrup që neutralizon COVID-19 brenda trupit të bartësve të virusit. Lajmi u bë publik nga Ministria Izraelite e Mbrojtjes, prej nga financohet ky institut. Sipas ekspertëve, e veçanta e zbulimit të tyre është se ata kanë klonuar një qelizë të vetme imunitare nga një bartës i caktuar dhe e kanë përshtatur për të neutralizuar COVID-19. Deri më tani shkencëtarët kishin arritur të bënin klonimin duke përdorur 2 ose më shumë qeliza imunitare, çka kërkonte më shumë kohë për kryerjen e këtij procesi. Autoritetet izraelite thonë se zbulimi i tyre është një hap i madh drejt krijimit të vaksinës. Laboratorët izraelit kanë qenë ndër më rezultativët në botë në krijimin e mekanizmave të identifikimit të COVID-19-s. Prej tyre është zhvilluar edhe testi i antitrupave që përcakton personat që kanë qenë bartës pa simptoma të virusit. Dalin në dritë të tjera detaje nga hetimet për vrasjen e vëllezërve Haxhia një javë më parë në qytetin e Durrësit. I penduar i Klevi Salla ka rrëfyer para grupit hetimor se në serviset e viktimave ndryshonin shasit e makinave të vjetura. Pjedhja e makinave ka qenë aktiviteti që kishte bërë bashkë 4 personat e vrarë brenda 2 muajve në Shkozet. Vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia dhe Dorian Shkozën dhe Anjola Avdin me 2 të akuzuarit si autor të këtyre krimeve, Altin Docin dhe Klevi Sallën. Është ky version i dhënë nga Klevi Salla, njëri nga të arrestuarit si autori dyshuar i vrasjeve të bujshme. Ai ka thënë para prokurorëve se së bashku me Altin Docin vjedhin makina të markave të ndryshme dhe i dërgonin në servisin e Besmir Haxhiait. Aty u ndroi numri i shasis, më pas makina dërgoheshin në servisin e Dorian Shkozës, i cili merrej me lyerjen e tyre. Një pjesë e makinave rishitej në treg dhe një pjesë tjetër përdorej nga Besmir Haxhia për t'i dhënë me qira. Alla thotë në dëshminë e tij se bashkëpunimi ishte prishur për shkak të një shumë parash të palikuiduara nga viktimat. Ai ka dhënë edhe 7 emra që sipas tij janë përfshirë në këtë aktivitet, por prokurorët i kanë marrë me rezerva pohimet e tij pasi janë kontradiktore. Një nga seancat e marrjes në pyetje ai ka thënë se konflikti kishte lindur vërtet përpara, por sipas tij bëi fjalë për një pjesë të 4.6 milion eurove të grabitura në Rinas. Alla ka deklaruar se vëllezërit Haxhia kishin fshehur njërin nga grabitësit dhe paratë që ai kishte marrë nga grabitja dhe se ai së bashku me Altin Docin kërkonin një pjesë të tyre. Pasi ata nuk u dhan, i vranë më 27 prill. Për vrasjen tjetër atë të 2 marsit ka thënë se ishte pajtuar nga një grup kriminal për t'i ekzekutuar.
ka pranuar gjithashtu pjesëmarrje në disa atentate të tjera të ndodhura në Durrës. Versionet e tij po verifikohen nga grupi hetimor, teksa i akuzuari tjetër Altin Doci thotë se as nuk njihet me Allën. Për shkak të kontradiktave në deklarata, prokurorët nuk kanë vendosur ende nëse 22 vjeçari do të marrë apo jo statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Operacioni Forca e Ligjit njoftoi sot sekuestrimin e 1.2 milion litrave naftë të një kompanie në Durrës. Ajo vionte të furnizonte anije të peshkimit pavarësisht heqjes së licencës. Mbrëmjen e djeshme, OFL sekuestroi 1.2 milion litra naftë dhe një magazin doganore në Durrës në pronësi të subjektit privat LB dhe ESH. Këtij subjekti më datë 13 shkurt 2019 me vendimin numër 85 ishte revokuar licenca nga autoritetet kompetente shtetërore. Pavarësisht revokimit të licencës, subjekti ka vazhduar të ushtrojë në mënyrë të paligjshme aktivitetin e tregtimit të naftës për peshkimin, duke përdorur shantazhin ndaj konkurrencës dhe duke tentuar të krijojë një monopol kërcënues për operatorët e industrisë së peshkimit. Këshilli i lartë gjyqësor nuk mundi të vendosë nëse Ardian Dvorani do të largohet apo jo nga gjykata e lartë dhe për këtë arsye Këshilli do të drejtohet misioneve ndërkombëtare Euralius dhe USAID. Mandati gjyqtari të gjykatës lartë dhe kreu të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvoranit, ka sjellë përplasje në mbledhjen e Këshillit të lartë gjyqësor të zhvilluar online. 4 anëtarë mbështesin kërkesën e presidentit Meta, sipas të cilës mandati i Dvoranit duhet të ndërpritet për shkak se i ka përfunduar që në vitin 2014, por qëndron ende në detyrë pasi nuk kishte anëtar të tjerë për ta zëvendësuar. Me zgjedhjen e 3 anëtarëve të tjerë nga presidenti, Sokol Sadushit, Ervin Pupes dhe Ilir Pandës, mandati i Dvoranit sipas tyre quhet i përfunduar, por 7 anëtarët e tjerë të Këshillit të lartë gjyqësor mbështesin kërkesën e Ardian Dvoranit. Ky i fundit pretendon se me emërimet e reja Këshilli i lartë gjyqësor ka plotësuar 3 nga 4 vakancat që ju takojnë juristëve të spikatur. Ai në një letër drejtuar Këshillit shkruan se vetëm kur të plotësohet dhe vakanca e 4, ai mund ta lërë detyrën. Po ashtu në letrën e tij, Dvorani shkruan se KLG nuk ka kompetenca për ta shkarkuar. Në këto kushte, Këshilli i lartë gjyqësor nuk arriti të marrë vendim pro apo kundër përfundimit të mandatit të tij, por vendosi që t'i drejtohet për të marrë opinion misioneve ndërkombëtar të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Euraliusit dhe Obdatit. Këshilli i lartë gjyqësor vendosi gjithashtu me shumicë votash që Dvorani t'i vije në dispozicion dokumentat për procedurën e ndjekur për emërimin e 3 gjyqtarëve në gjykatën e lartë. Si vetmi antar i gjykatës lartë deri në emërimin e 3 të tjerëve, ai ka drejtuar 2 vite me radhë dhe Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, një detyrë kjo që e ka përplasur dhe me presidentin Ilir Meta në lidhje me emërimet në gjykatën kushtetuese. Çështja mes tyre ka përfunduar në prokurori pas një kallëzimi penal të presidentit. Presidenti Meta ndërkohë ka shmangur komentet në lidhje me çështjen Dvorani. Ai ka qenë bashkë me kryeministrin Rama dhe kryeparlamentarin Gramoz Ruçi tek varrezat e dëshmorëve në nder të 5 majit. Edhe pse festimet dhe grumbullimet për aktivitetet të ndryshme janë të ndaluara, presidenti, kryeministri dhe kryetari i kuvendit kanë kujtuar 5 majin duke bërë omazhe në varrezat e dëshmorëve. Nuk kanë munguar dhe rojet e nderit, si dhe banda e qytetit, por distancimi fizik mes 3 krerëve të institucioneve është respektuar. I vetmi që ka dhënë mesazhin e tij për gazetarët që u lejuan të qëndrojnë në hyrje të varrezave të dëshmorëve ishte presidenti Meta. Kreu i shtetit u kujtoi shqiptarëve të respektojnë gjakun e martirëve të rënë në luftën për çlirim dhe të mos e shohin lirinë dhe pavarësinë e vendit si një të dhënë të pacënueshme. Nëse nuk jemi gjithmonë të vëmendshëm, nëse nuk jemi gjithmonë të përqendruar, po pse jo edhe vigjilent, ato janë gjithmonë të cënueshme dhe ato gjithmonë përmes cënueshmërisë së tyre cënojnë të drejtat dhe liritë e të gjithë qytetarëve. I pyetur për çështjen Dvorani, presidenti nuk pranoi të komentojë. Më herët në varrezat e dëshmorëve ishte dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Këtë vit për shkak të pandemisë së Covid-19 nuk u zhvilluan vizita në familjet e dëshmorëve. Pandemia ka ndryshuar edhe prioritetet e samitit të Zagrebit. Në fokus të tij nuk do të jetë më çështja e zgjerimit të Bashkimit Evropian, por pasojat e krizës dhe zgjidhja.
Pandemia e koronavirusit e ka bërë të pamundur zhvillimin në Zagreb të samitit Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, por në datën e caktuar të mërkurën e 6 majit, kjo mbledhje do të mundësohet përmes një videokonference. Covid-19 ka ndryshuar dhe prioritetet e këtij samiti, i cilësuar si shumë i rëndësishëm për të ardhmen europiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në agjendën zyrtare saktësohet se zgjerimi nuk do të jetë pjesë e diskutimit të konferencës online që do të drejtohet nga kreu i Këshillit Evropian, Charles Michel, dhe presidentja e Komisionit, Ursula von der Leyen. Kjo do të thotë se nuk do të ketë diskutime as për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Vëmendjen kryesore do ta marrë kriza e shkaktuar nga pandemia dhe përballimi i saj. Pjesë e këtij formati online do të jenë dhe përfaqësuesit e Bankës Evropiane të Investimeve, Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, Bankës Botërore dhe Këshillit Bashkëpunimit Rajonal. Bashkimi Evropian me njëherë pas shpalljes së pandemisë hartoi një paketë financiare prej 3.3 miliardë euro si mbështetje për vendet e Ballkanit Perëndimor, por dhe një paket prej 750 milion euro të ndihmës makrofinanciare, si dhe 1.7 miliardë euro të tjera, një paket ndihme nga Banka Evropiane e Investimeve. Në njoftimin zyrtar thuhet se në samit do të inkurajohet dhe ecja përpara me reformat, pasi dalja nga kriza e pandemisë kërkon sipas Bashkimit Evropian reforma ekonomike, por dhe përqendrim më të fortë në sundimin e ligjit, funksionimin e institucioneve demokratike dhe administratës publike. Pjesë e samitit të Zagrebit do tjetë edhe presidenti Kosovës, zoti Hashim Thaçi. Në një deklaratë të zyrës së tij thuhet se Thaçi do të këmbgul në liberalizimin e shpejtë të vizave. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi do ta përfaqësojë Kosovën në samitin e Zagrebit. Thaçi do të marrë pjesë në këtë samit përmes një videokonference në organizimin e Bashkimit Evropian. Presidenti Thaçi pritet që në këtë samit të kërkojë nga BE-ja rikonfirmimin e perspektivës evropiane të Kosovës dhe hapa sa më të shpejt drejt liberalizimit të vizave, thuhet në komunikatën e presidencës. Por analisti Demushasha thotë se në këtë samit nuk do të diskutohet për liberalizimin e vizave për Kosovën. Kosovës pra janë dy mesazhe. Mesazhi i parë dhe i rëndësishëm është ai që Spanja ka hequr vetën e saj pjesëmarrjes. Mesazhi i dytë është ai sa i përket dialogut, ku në pres që do të bëhet i qartë nga liderët e BE-s që ekziston një dialog për normalizimin e marrëdhënieve në mes Kosovës dhe Serbisë dhe ai dialog facilitohet nga Bashkimi Evropian. Në agjendën e këtij samiti është edhe menaxhimi dhe dalja nga situata e shkaktuar nga pandemia COVID-19, ringjallja e ekonomisë dhe perspektiva evropiane e rajonit. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Për afro 2 orë, aleatët e opozitës u mblodhen në Selim Blu në një takim me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Reforma zgjedhore si dhe situata e COVID-19 ishin në qendër të takimit. Ky takim vjen një ditë para mbledhjes së Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe pas ftesës që bashkëkryetari socialist Damian Gjiknuri i bëri opozitës që të jetë pjesë e procesit. Por sipas aleatëve të demokratëve nuk mund të ketë më këshill politik pasi opozita ka dërguar 5 propozimet e saj për reformën zgjedhore dhe i mbetet mazhorancës që të zgjedh. Të vegjëlit jashtë parlamentit thonë se janë në pritje të palës tjetër, duke e bërë përgjegjëse për zvarritjen e reformës elektorale. Në Shijak ka nisur shembja e ndërtesave më të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Nisjen e procesit të shembjes e ka ndjekur edhe kryeministri Edi Rama. Në Shijak janë klasifikuar 18 pallate që do të shemben dhe disa dhjetra ndërtesa të ulta, mes të cilave edhe institucione shtetërore. Janë afro 450 familje që banojnë në këto ndërtesa që aktualisht marrin bonusin e të pastrehëve nga bashkia e këtij qyteti. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të shohim tani zhvillimet në Kosovë sa i përket pandemisë COVID-19 drejt për drejt nga Prishtina, është Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, cilat janë të dhënat më të fundit sa i përket koronavirusit?
Përshëndetje Brikena, për fat të mirë kemi të dhëna pozitive sa i përket koronavirusit. Mbrëm kanë qenë vetëm 4 raste të infektuar me COVID-19, derisa 22 janë persona të shëruar. Numri i përgjithshëm i personave të infektuar ka arritur në 855, ndërsa janë mbi 400 të shëruar, derisa 26 të vdekur. Aktiv me koronavirus janë 426 persona. Do thotë situata është duke shkuar drejt normalizimet. Blerta, çfarë po ndodh me masat letësuese? Po, ta qytetarët nga 90 minuta nga dje kanë 3 orë në ditë, 2 herë nga 90 minuta në bazë të numrit të letër njoftimit, por ajo që vërehet është se qytetarët shumë pak bartin maska dhe dorza dhe shumë pak e respektojnë distancën. Është një relaksim pak sa i tepruar ndoshta i qytetarëve, derisa ka filluar pjesërisht disa tregti, për shembull të automjeteve, të patundshmërive, ndërtimtaria kanë filluar të funksionojnë pjesërisht. Blerta, faleminderit për gjitha informacionet e fundit që sollen në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina. Nga Kosova do zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut me Xhumadije Ibrahimin për të parë se si është situata atje në lidhje me koronavirusin. Xhumadije, të përshëndes, cilat janë të dhënat e fundit dhe çfarë vendimesh janë marrë në mbledhjen e qeverisë mbajtur sot pikërisht mbase përlehtësimin e masave? Po, përshëndetje Anjola, atëherë qeveria e Maqedonisë së Veriut në këto momente ende është duke mbajtur mbledhjen e radhës ku pritet që të diskutohet rreth lehtësirave të masave, ashtu edhe siç kishte kërkuar edhe Komisioni për Smundje Ngjitse që të ketë lehtësira për shkak se tani më kemi ulje graduale të personave të infektuar me COVID-19. Lehtësirat u kërkuan pikërisht që të hapen tani më disa biznese këtu në vend, mirëpo njëkohësisht edhe të kemi spostim të orës policore, e njëjta të fillojë nga ora 19 dhe të zgjasë deri në orën 5 të mëngjesit të ditës së nesërme. Njëkohësisht nga Ministria e Shëndetësisë është njoftuar se nga java e ardhshme do të fillojë edhe skriningu këtu në Maqedoninë e Veriut, pikërisht në kategoritë të cilët janë më kritike, siç janë punonjësit shëndetësor, policët, shoferët e mjeteve transportuese të transportit publik, taksit dhe institucionet të tjera, ata të cilët punojnë për sportele dhe në çerdhe. Mirëpo njëkohësisht këtu në Maqedoninë e Veriut tani më mbi 12.000 subjekte, më konkretisht kompani kanë aplikuar për të shfrytzuar masën e parë dhe e njëjta pra pritet që të vazhdojë deri më datë 17 maj. Mirëpo sa i përket rastit të infektuarve me COVID-19, gjatë ditës së sotme kemi vetëm 8 raste të personave të infektuar, numri ka arritur në 1528, një viktim, numri i viktimave shkon në 86 dhe kemi 21 raste të shëruar. Xhumadije, falenderoj për raportimin drejt për drejt nga Tetova. Pas mbylljes së kinemave dhe teatrove, në Prag kanë gjetur një mënyrë mjaft interesante për të ndjekur filma dhe shfaqje të ndryshme. Në kohën kur teatro dhe kinemat janë mbyllur si pasojë e pandemisë së COVID-19, në Prag qytetarët i ndjekin shfaqjet dhe filmat në shesh. Edhe ruajtja e distancës është e pazakontë pasi çekët i ndjekin programet argëtuese nga makinat e tyre të parkuara në hapësirën e rezervuar. Të pranishmit shprehen të kënaqur për një organizim të tillë në kohëra kur gjithçka është mbyllur dhe jeta është paralizuar në thuajse të gjithë globin. Eventi, i cili më shumë është një ushqim shpirtëror për individin, organizohet nga festivali Art Parking, i cili ofron edhe shërbimin bar me kamarierë që shërbejnë bira dhe kokoshka në makinat e klientëve. Si do të kishte qenë karantina nëse në shtëpitë tuaja do të kishit 30 fëmijë për të kujdesur? Dhe ky nuk është thjesht një supozim, por është realiteti i një familje në Costa Rica. Ndiqeni. Shumë prej nesh kanë nisur të lodhen nga qëndrimi i gjatë në shtëpi për të parandaluar përhapjen e koronavirusit, por imagjinoni pak si do të ishte karantina juaj nëse do të kishit në shtëpi 30 fëmijë. Ky çift nga Costa Rica ka 6 javë mbyllur me 30 fëmijët e tyre dhe thonë se është një eksperiencë shumë e vështirë, por njëkohësisht edhe e bukur. Fëmijët e tyre janë nga mosha 4 vjeç deri tek të rritur që tashmë kanë krijuar familjet e tyre. Jimenez dhe Guzman kanë pasur fatin të kalojnë karantina në një shtëpi të bollshme me një obor të madh që u është dhënë atyre 7 vite më parë nga një donator anonim. Por në karantinë apo jo, një shtëpi e madhe dhe 10 fëmijë kërkojnë shumë punë të përditshme.
Një situatë e tillë kërkon dhe kontributin e fëmijëve, ku disa prej tyre kujdesen për më të vegjëlit, të tjerë pastrojnë oborin, ambientet e brendshme të shtëpisë apo edhe gatuajnë. Familja nuk merr ndihmë nga qeveria, por shumë fëmijë ndihmojnë me veshje dhe ushqime. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne. Edicioni radhës vjen orën 19:30 minuta. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.